nga sundues të fuqishëm me gjuhë dhe kultura të niveli botëror, siç ishte latinishtja, siç ishte greqishtja, Shqipja mundi të rezistojë, të qëndrojë. Ndryshe për shembull nga rumanishtja, se kanë qenë rumunët hershëm, flisin trakishten. Gjuhën e vjetër rumunët. Po, po, trakishten. Edhe me pushtimin romak, megjithse pushtimi i Romës në Rumani shkoi më vonë, e ka qëndruar më pak, trakishtja u asimilua, rumanishtja u bë gjuhë romane. Është e vetëm e gjuhë romane lindore sot nga lindë. Shqipja këtu midis dy fuqive të mëdha, midis dy gjuhëve të mëdha, shqipes dhe greqishtes, mundi të qëndroj kohës edhe shpëtoj për fat të mirë e kemi gjuhën që kemi sot. Po, si do të thoni ju, si shpëtoj? Sigurisht, kjo ka shpjegimin e vetë, janë munduar të shpjegojnë kryesisht me faktorin geografik, me kuptimin që u ruajt më shumë në vendet malore, në vendet largë qytetit, që ishin largë ndikimeve të drejt për drejta të Romës dhe të Bizantit. Kjo ka një bazë, nuk është bazë, por nuk është faktori kryesor, nuk është vetëm ky faktori kryesor. Unë besoj që është edhe kjo që karakteri ruajtës, konservatori shqiptarit për të mbrojtur të veten. Ah, sa e bukur. Për të mbrojtur veten. Edhe po ta shikosh vërtet, edhe këta që kanë shkruar për të huajt, po them, albanologë të huajt, si për shumëll Hani, në atë vlibën e ti famshë studime shqiptare, i paraqet shqiptarët si një popull konservator që e kanë ruajtur kulturën e tyre, zakonet e tyre, gjuhën e tyre, më shumë se çdo popull tjetër i Ballkanit. Edhe është e vërtet, do më thënë, karakteri konservator për të ruajtur atë gjën e vetë, që tu është për të mbrojtur gjën e vetë, për të ruajtur identitetin e vetë, ka ndikuar edhe në ruajtjen e gjuhës. E dyta, tjetër mund tjetë edhe kjo që Shqipja është një gjuhë krejt e veçantë në familjen e gjuhëve indoeuropiane. Shqipja që nuk ishte kollaj për ta asimiluar, sepse kishte veçoritë e veta, veçoritë të formuara tashmë, që mund t'i bënin bau, se kur takohen dy gjërat të kundrëta, nuk është aq e lehtë për ta asimiluar njëra tjetërën. Si që mund tjetë, për shumëll, këtë e unë gjutë, si që janë gjutë latine, shumë më afrë njëra me tjetërën, Shqipja i qëndrën të përbal latinishtë dhe greqishtës, me veqorit e veta, me veqorit krejtë të veçanta. Kjo nuk do të thotë që nuk ka pësuar ndikime, ka pësuar ndikime shumë. Por është dukje, nuk u thith presaj. Është e pamundur, kontaktet bëjnë punën e tyre, bëjnë. Po, jo në atë shkallë, sa Shqipja të asimilohet. Shqipja ka mbetur gjuhë e veçantë. A dje, gjithë që në fillimet e kontakteve të para të huajve, kur qoftë misionar ndryshëm, qoftë edhe udhëtarë zakonshëm, që kanë ardhur e kanë shkelur në Shqipëri, janë kontaktuar me shqiptarët, kur kanë ikur, kanë vënë në dukje këtë gjë që shqiptarët kanë një gjuhë krejt të ndryshme nga latinishtja dhe greqishtja. U ka rënë nëse kjo. Bile, kjo ka qenë edhe një farë shtyse që studiusit e ndryshem të meren me këtë gjuhë. Edhe Shqipja ka të requr vëmëndjen e studiusve shumë heret, jaftë heret. Pra, edhe për para se të lindi drejtimi kryesor gjuhësor evropian, gjuhësia historike krahasuese, të huajt janë marrë me Shqipen ç'është kjo gjuhë, për shembull edhe një filozof si Leibniz,
është marrë me Shqipen për të caktuar me cilat gjuhë ka afërsi, afrohet me këte ose me atë gjuhë, pavarësisht se në vështrimet e para edhe kanë gabuar, po pak nga pak pasaj kanë ndihmuar në këte që për të tërhequr vëmendjen, për të bërë objekt të studimi. Kështu që një nga problemet kryesore që ka bërë sidomos nga gjysma e shekullit 19, pikrisht atëherë kur lindi gjuhësia historike o krahasuese europiane si shkencë mirëfillt, problemi kryesor që u shtrua për diskutim ishte problemi i origjinës së gjuhës shqipe. Nga e ka origjinën kjo gjuhë. Leibnici, për shembull, megjithse pak njifte Shqipën, por shtroj një parim të rëndësishëm atëhere që për të kuptuar karakterin e Shqipës, është apësësh gjuhë indoropiane, duhet të veqojmë ato elemente që Shqipja ka huazuar nga gjuhë të tjera, nga latinishtja dhe nga greqishtja, por edhe nga slavishtja më vonë, duhet të ndajmë nga elementet që janë të origjinë autohtone, të vjetra, edhe analizës për të përcaktuar tipin gjuhësor të Shqipës, duhet të nështrojnë në ratë parë këto fjalet që janë të vjetra, fjalet e Shqipës, fjalet e fondit të rashguar, që i quajmë ne. Edhe me këte loj metode, paka shumë punuan këto më të njohurit e gjuhësisë historike krahasuese, dhe nga më kryesoret kishte Franz Bopi, Gjermani Franz Bopp, që u mor drejt për drejt me Shqipen, që në vitin 1854 shkroi një vepër për mbi Shqipen dhe lidhjet e saj të afërsisë me gjuhë të tjera, dhe e përcaktoi në mënyrë padyshim që Shqipja është një gjuhë indoeuropiane, por që nuk ka lidhje prejardhje me asnjërin prej gjuhëve tjera të kësaj familje gjuhësore, domethënë buron nga